Vendimi për rritjen e pensioneve me 8.6% nuk i ka kënaqur as pak pensionistët në Elbasan. Mosha e tretë në Elbasan thekson faktin se një lë moshës për arsye, sepse edhe i stati e nëzori 12.7%. Ta dhanë 8.6%. Pensionet ka 11 vjetë nuk e ngritë. Ndryshe indeksimi, ndryshe rritja e pensionit. Këto njerëzit janë të lodhur. Për ne është shumë e ulët që të marrë një... ...25 vjeç.